Të dashur miq të Radio Televizionit të Maqedonisë, programi i dytë në gjuhën shqipe, përshëndetje edhe një herë. Ashtu siç u kemi paralajmëruar edhe më herët, do thotë si çdo të martë dhe të premte nga ora 20:30 minuta vazhdojnë debatet për zgjedhjet parlamentare të 15 korrikut pikërisht këtu në Radio Televizionin e Maqedonisë, programi i dytë në gjuhën shqipe. Edhe për sot kemi të ftuar, do thotë përfaqësuesit e subjekte politike, ku për temë kemi zgjedhë eurointegrimet. Për të bashkëbiseduar në këtë temë kam të ftuar zotri Mehmet Xharku nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Zotri Xharku, mirë se na erdhe. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Nga ana ime majt gjithashtu e kam nga Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa zotrin Agon Ferati. Zotri Ferati, mirë se na erdhe këta si që kam në studio. Faleminderit për ftesën. Ndërsa nga Partia Demokratike Shqiptare është nënkryetari këtij subjektit politik Frymzim Dauti, një herë edhe në listën kandidat për në listën e deputetëve. Zotri Dauti, mirë se na erdhe. Faleminderit. Faleminderit për ftesën. Gjithashtu vlen të theksohet se karrika e zbrastet edhe kësaj radhe i takon koalicionit Lëvizja Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë dhe Lëvizja Besa. Zotri Xharku, po fillojmë pikrisht për juve të bëjmë një rezime të kësaj qeverisje trevjeçare, si e vlerësoni punën e kësaj qeverisje në rrugën eurointegrim, në rrugën eurointegruese, si ka ecë puna e këtij bloku qeverisës, për shkak se për herë të parë kishim disa subjekte politike ku themelun një qeverisje, sa ka pas kjo efikasitet në atë rrugën eurointegruese. Fillimisht përmes televizionit tuaj dua të bëj thirrje për një kampanjë të qetë, proces demokratik zgjedhor, pasi që nga ky vit dallon nga vitet e kaluara ose nga zgjedhjet e mëparshme. Pasi që këtë vit ne hyjmë në zgjedhje si vend i antar i plot i NATO-s dhe vend i cili ka filluar ose ka marrë datë për bisedime me Bashkimin Evropian. Andaj shpresoj se do zhvillojmë një kampanjë të qetë dhe një proces zgjedhor demokratik. Duhet potencoj se rezultati i kësaj qeverie, këtij mandati trevjeçar, ka pasur një progres të jashtëzakonshëm dhe një rezultat historik. Për arsye se gjatë kësaj periudhe trevjeçare janë mbyllur tema nga aspekti, domethënë paralelja ka qenë temat përmbyllja e temave nga me fqinjet si dhe zbatimi i reformave në vend, domethënë reformave në shtet. Një ndër këto ishte edhe përmbyllja e kontestit disa vjeçar me Greqinë, siç është e njohur edhe marrëveshja e Prespës. U përmbyll një temë gjithashtu shteje të rëndësishme, siç është marrëdhëniet fqinësore me Bullgarinë, marrëveshja për ndërfqinësi të mirë me palën bullgare, ndërsa në planin vendor u zbatuan reforma të rëndësishme. Në fillim të këtij mandati, qeveria nga rekomandimet e Komisionit Evropian përpiloj një plan i cili do të ishte udhërrëfyesi i jon për rrugën tonë drejt integrimit plot në Bashkimin Evropian. I quajtur plani 369, i cili pati një zbatueshmëri të jetë të suksesshme, dikund rreth 90% e planit u zbatua në tërsi, dhe u fokusuam në fushat të cilat bashkë vendosëm se janë të jetë rëndësishme për të zbatuar reformat e nevojshme. Ato ishin reformat në gjysor, reformat në administratën publike, reformat në shërbimet e inteligjencës dhe reformat në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Sistemin cilën endoqëm zbatimin e reformave ishte sistemi semaforik dhe kishte afate kohore. Çka nënkupton se për një reform të caktume, ose për një ligj të caktum, ishte i caktum gjithashtu edhe afati kohor se kur duhet të sillet, të fillon zbatimin e gjitha e kështu me radh. Andaj pretendojmë dhe duat të konfirmoj se plani u zbatua në tërsi. Më pas vjoj plani 18, si vazhdimësi e plani 369, dhe kurorzimi gjithë kësaj ishte rekomandimi i pastër i Komisionit Evropian, i cili bën vlerësimin real, objektiv, të zbatimit të reformave ose jo.
Po, përfunduan 3 minuta, ashtu siç ju kemi potencuar, shikues të nderuar, për çdo temë do thotë debatuesi ka të drejtë për 3 minuta të elaborohet, ndërsa sigurisht se ka të drejtë edhe 1 minutë replikë dhe kundër replikë bashkëbiseduese të tjerë. Kundër replikë keni në këtë që tha urdhëroni zotri Frymzim? Kundër replikë si u lëvdrua përfaqësuesi i BDI-s, se i kanë materializuar reformat 3 plus 6 plus 9, Ne gjithë jemi dëshmitar që nuk kemi drejtësi, ne gjithë jemi dëshmitar që mediumet fjala e lirë është në munges, ne gjithë jemi dëshmitar që nuk kanë kontrol në shërbimet sekretet të shtetit. Ky regjimi BDI-s, vetëm me pa të arsyeshme që mbrenda kësaj periude ta akuzoj kryetarin e partijës son, me njerëzit që e kishten me prokurorët apo pushtetin gjithësor që e kishten kontrol, dhe pam një cirkus drejtësie, që përfundoi me pafajsinë e kryetarit. Dhe me një fjalë do të them që nuk është e vërtetë që kam pas sukses në çështjen e drejtësisë. Po, një minutë kundër replikë. Unë mendoj se përgjigjja e kolegut është rekomandimi i pastër i Komisionit Europian se Maqedonia e Veriut i ka përmbushur të gjitha kriteret ndash politike, ndash ato ekonomike për çeljen e bisedimeve me Bashkimin Europian. Dhe vendimi i Këshillit të Bashkimit Evropian, i cili konfirmoi rekomandimin e pastër të Komisionit Evropian, është treguesi më i mirë se në këtë vend, gjatë kësaj periudhe, janë zbatuar në përpikmëri reformat dhe detyrat e marra nga Komisioni Evropian dhe nga zyrtarët e lartë të Bashkimit Evropian në vend. Andaj unë nuk dua të shtoj diçka më tepër, nuk dua të hyj në akuza personale, neve nuk mund të potencojmë atë se drejtësia ishte për një më tepër e një më pak, institucionet e drejtësisë e bëjnë punën e tyre, e jona është që t'ju mundsojmë atyre ligjet të cilat i parashef Unioni Evropian ose akuja evropiane të jenë të zbatueshme në vend tek ne, nëse institucionet bëjnë punën e tyre. Mendoj se përgjigjen e ka dhënë Komisioni Evropian me vlerësimin real dhe Këshilli i Bashkimit Evropian. Ju faleminderit shumë, zotri Ferati, e njëta pyetje edhe për juve, do thotë si e vlerësoni këtë periudhë 3 vjeçare të kësaj qeverisë? Do thonë, në ditën sot që kemi ardhur, flasim për procesin eurointegrues, duhet patjetër të bëjmë një rikapitulim të asaj se çka ndodhi këtë 3 vjeçarin e fundit, po pse mos të shohim edhe pak më gjerë, sepse ishte një proces shumë i komplikuar dhe kishte një periudhë gati se 10 vjeçare të një ngërç total të procesit eurointegrues. Me ato që bëri të nevojshme që në skenën politike të paraqiten edhe partitë të reja, ashtu si që është edhe Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa, të cilët ndihmuan që këtë proces ta drejtojnë në kahjen e duhur. Kjo është me rëndësi të ceket, sepse më datën 27 prill ne kishim pikën kulminante, të cilën ishte dita vendimtare se nga cila anë drejtohet vendi. Po që se nuk do atë arriheshin, të krijoheshin numrat për një qeveri tretë që do jepte frym këtij shpirti evropian, e kundërta e kësaj do të kishte qenë ngërçi ndoshta akoma më i thellë dhe dëshpërim më i madh tek qytetarët. Normalisht aty ka pas edhe parti të tjera ekzistuese të cilët e kanë dhënë kontributin e tyre, po kanë qenë të pasuksesshme për shkak se është dashur edhe një faktor tjetër vendimtar që do ndihmoj me këtë rast ishin partitë e reja të krijuara, Alternativa dhe Alianca për Shqiptarët. Procesin eurointegrues duhet pa tjetër të ndajmë në dy segmente. Segmentin atlantik, integrimin atlantik dhe ata europian, sepse kemi dy diametralet kundërta. Tek njëri proces është zhvilluar një proces shumë i sukseshëm, të cilin kanë ndihmuar të gjitha partitë, çdo men që çdo kush e ka të qartë që mbrojtja dhe siguria dhe prodhimi i paqes dhe vende në rajon është një aspirat çekullore të gjithë shteteve balkanike, po ashtu shqiptarve, dhe ky proces u përmbyll me integrimin e suksesshëm në NATO. Megjithatë, nga ana tjetër e kemi një ngjecje të theksuar të procesi eurointegrues, kemi raporte vjetore të vazhdueshme nga ana e Unionit Evropian, të cilët vazhdimisht theksojnë se Maqedonia ngec, sidomos në pikat më neurologjike të sistemit, të cila është drejtësia, shteti së drejtës, të drejtat elementare,
të garantuara me konventa ndërkombëtare, çështjet normale, sociale, ekonomike, çështja e sigurisë, përdorimi i agjencioneve të inteligjencës për qëllime jo adekuate, mund të them. Dhe kështu ne e vlerësojmë që akoma ka nevoj për të bërë punë këtë drejtim dhe është nevojshme që kësaj radhe elektoratit jep një shans Aleancës për Shqiptarët dhe koalicionit të përbashkët me alternativën për të përshpejtuar këtë proces për të cilin ne kemi edhe një program të qartë dhe zotomi që mbrenda një afati 4 vjeçar ne do të përmbyllim këtë proces. Po, sigurisht se do dalim te programi i zgjedhor për atë se çka ofron subjekti juaj politikë. Një minutë replikë zotë Zharku. Unë desha vetëm unë di se suksesi i integrimit vendit në NATO dhe në Bashkimin Evropian është i qytetarëve fillimisht, të cilët i kam çdo herë në numër të madh ose në përqindje të madhe sipas gjitha anketave kanë mbështetur idenë e integrimit të vendit në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Unë nuk bien dakord se kemi ngjecje në integrimin në Bashkimin Evropian. Për arsye se edhe gjithë bien dakord, besoj, se Bashkimi Demokratik për Integrim është sinonim i integrimit të vendit. Edhe nuk besoj se partitë politike shqiptare të reja kanë dhënë kontribut të jashtëzakonshëm vetëm këtë 3 vjeçar dhe ndryshoj gjithçka. Mendoj se suksesi është i disa viteve me radhë. Neve në vitin 2009 morëm rekomandimin e parë për hapjen e bisedimeve dhe që atëherë kemi marrë çdo herë rekomandim ose rekomandim raport pozitiv nga Komisioni Evropian. Ai bën vlerësimin real të reformave në vend. Po, ju falënderoj shumë. Kundër replikë zotë Ferate, një minutë. Nuk ka dyshim që vlerësimin më real e bën politika zyrtare e Bashkimit Evropian. Megjithatë, ne duhet ta kemi të qartë që roli i Bashkimit Demokratik për Integrim në këtë vjeçarin e fundit ka qenë asistues shumë besnik i politikave destruktive dhe frenuese drejt integrimit. Ndërsa tani, me ndryshimet e reja që u bon, që erdhi në skenë një parti tjetër, të me thonë LSDM-ja, parti e majtë Macedonase, sërish Bashkimi Demokratik për Integrim paraqitet në rolin e një obstrukuesi i cili pengon ndryshimet dhe reformat rëndësore në gjyqësinë e vendit, por edhe në sistemin e gjithëmbarshëm. U përmend më herët edhe plani 369, nëse do kemi mundësi më gjërësi sigurisht do ta elaborojmë në pika të shkurta. Megjithatë, konstatimet e kolegut nga radhët e BD-s nuk janë sakta për shkak se për këtë flasin raport progres. Po, ju falënderoj shumë. Nëse nuk ka replikë, vazhdojmë me pyetjen e njëjtë zotri Dauti edhe me juve, do të thotë si e vlerëson Partia Demokratike Shqiptare këtë periudhë tre vjeçare të kësaj qeverisë, duke marrë parasysh se edhe PDSH-ja ka qenë pjesë e kësaj qeverisë. Pikërisht për shkak se PDSH-ja ka qenë pjesë e kësaj qeverisë, kishim një progres në integrimin evropian, dhe ajo përsa i përket antarësimit në NATO dhe kjo i parapriu ndryshimi i emrit. Për ta shpjeguar periudhën e qeverisjes tre vjeçare, ne pa qeter e kemi të kthehemi në qeverisjen e më hershme, për arsye se në këte qeveri dhe para kësaj qeverie, BDI-ja ishte në pushtet dhe tash është në pushtet që 20 vjetë, që unë e konsideroj regjimi i BDI, se një parti që është 2 dekada në pushtet dhe tenton që të hyne të vazhdojnë të mbaj pushtetin, nuk konsiderohet më forcë apo organizim politik demokratik, po bëhet fjalë për një organizim që në shkencat politike konsiderohet apo quhet si regjim, në këtë rastin konkret regjimi i BDI-s. Regjimi i BDI-s në këta 20 vitet e fundit është sinonimi regresit të shqiptarëve, sinonimi regresit të institucioneve shtetërore dhe pikërisht Sekretariati për Integrime Evropiane, cila është udhëheqë nga kuadrat e BDI-s, është më evidente dështimi i atyre. Si në kohën kur ishte Teut Arifi, si në kohën e ministrit të tashëm, Bujar Osmani. Ajo se kanë arritur ato suksese, apo se kanë marrë data, ajo është vetëm një mask apo një shmink për të mashtruar populatën, se populli asë një hajër nuk ka pa nga puna e tyre në eurointegrime. Është theluar varfria,
është theluar antidemokracia, është theluar partizimi institucioneve, dhe në një shtet si shteti ku jetojmë, ne as në ëndër nuk mund të shohim integrimin në Unionin Evropian. Nuk është sukses të hapen negociatat për bisedime, se kemi rastin konkret Turqia që janë hap negociatat para 20 viteve, po ende janë duke negociuar dhe ende duke i skrinuar kapitujt. Në momentin kur do të vinë të skrinohen kapitujt e Macedonisë, ne do të ngecim me vite, po ndoshta edhe me dekada për t'i plotësuar kushtet për t'u bërë antari plot i Bashkimit Evropian, për arsye se nuk jemi ne çka do të integrohemi në Unionin Evropian, po janë shtetet e Unionit Evropian ata që do të na pranojnë. Për të na pranuar, ata duan të shohin stabilitet politik, duan të shohin progres ekonomik, duhet të shohin kontroll të zgjedhurve të popullit në shërbimet sekrete, duan të shohin drejtësi të pavarur, mirëpo ne e shqiptarë se në këtë shtet drejtësia është e politizume, ngrejnë akuza politike, që shërbimet sekrete përveç se dëgjimin e telefonave të liderve politik dhe lansimin e tyre në internet dhe montimin e fjalëve me prapavi politike që të dëmtojnë oponentët e tyre politik, ne nuk pam në këta 20 vjetë, qoftë kur ishte BDI-a në pushtet me BDI-in, qoftë tash kur është me Zaevin. E vetëmi progres që u arrit në këtë vitin e fundit, kur PDSH-ja përkrau referendumin për ndrimin e emrin, kur PDSH-ja e përkrau prezidentin konsensual që e nënshkruajti vendimin për antarësim në NATO. Ju faleminderit shumë. Një minutë, zotri Zhaku. Unë do kisha replikë, pasi që kolegu në vetvete ishte kundërthënës. Pasi që potencet disa gjëra të cilët tha se vendi ka shënuar regres, në ndërkohë gjitha dokumentet zyrtare tregojnë për progresin e vendit, sidomos 3 vitet e fundit. Gjithashtu duhet potencoj se sekretariati për çështje europiane, i cili vitet e fundit është udhëhequr nga kuadrët Bashkimit Demokratik për Integrim, është institucioni kyç për koordinimin e institucioneve të tjera për integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. Mendoj se roli qoftë i zonjës Teuta Arifi, qoftë i zëvendës kryeministrit Fatmir Besimi, qoftë edhe i zëvendës kryeministrit aktual, ka qenë kyç për stabilitetin dhe progresin e vendit. Plani 369 ka qenë plan i hartuar nga qeveria me rekomandimet e Bashkimit Evropian, por që monitorimin e së cilit e ka koordinuar zëvendës kryeministri për çështje europiane zotri Bujar Osmani. Gjithashtu duhet potencoj gjithashtu se integrimin evropian nuk është dhuratë, po është si pasojë e reformave dhe progresit shënuar në vend. Faleminderit shumë zotri Zhaku, një minutë kundër replikë zotri Dalkin. Kisha dash vetëm si dëshmi se përmendit Teuta Arifin, që se çfarë kuadri kanë, se Teuta Arifi është ende politikan dhe udhëheq komunën e Tetovës vetë 2 mandate, i kisha lutë që ato që nuk janë prej Tetove, të shkojnë dhe të shiqen rrugët e Tetovës se çfarë dereje apo halli janë, të shofin bërlogun se hudhen nga gjithan, të shofin krizën ekonomike që ka hynë Tetovë, dhe regresin në qytetin e Tetovës si pasoj e kuadrave të pa aftëra të BDI-s, që është dëshmi se nëse e nuk din të menaxhoj një qytet ku ka linë, si do t'i menaxhoj çështjet për integrimin e Unionit Evropian. Ju faleminderit shumë, kundër replikës zotit Zhaku. Po, faleminderit. Për shkak të kohës edhe nuk kemi mundësi të elaborojmë gjërat më thellë. Unë dua të potencoj se vlerësimin se një vend e potencuar më herët e bëjnë organet e Bashkimit Evropian, ndërsa vlerësimin se një subjekt politik a e ka bërë punën e tij ose jo, atë e vlerësojnë qytetarët përmes zgjedhjeve. Dhe gjithë këto vite, që kur është në skenë Bashkimit Demokratik për Integrim, i ka fituar zgjedhjet me mbështetjen e fuqishme të popullit shqiptar në vend, dhe mendoj se është përgjigja më e mirë ndaj kolegut, janë zgjedhjet të cilët Bashkimit Demokratik për Integrim i ka fituar këtu. Andaj që nuk mendoj se ka dështuar një funksioner ose dikush prej Bashkimit ose Bashkimit Demokratik për Integrim, por mendoj se vlerësimin më real e ka bërë populli shqiptar këtu në Maqedoninë e Veriut gjatë gjithë këtyre viteve, gjithë proceseve zgjedhore që janë mbajtur deri më tani. Ju falenderoj shumë. Zotri Ferati, një minutë replikë. Në lidhje me ato që kolegu nga Bashkimi Demokratik për Integrim vazhdimisht e citon këtë planin 369,
dhe dua t'ja bëjmë dije që plani 369 është një plan që nuk, në të cilin nuk kanë kaluar gjithë shtetet që janë integruar në Unionin Evropian. Më thonë, Maqedonia është vendi parë që e kalon këtë plan, dhe arsye e kësaj është për shkak se institucionet u shkatruan tërsisht. Do me thonë, në këtë plan, për që ishte me, do me thonë, me periudhë të shkurt të implementimit, për shkak të emergjencës së situatës, aty përmenden për shembull rënimi i medjave, informimi i lirë, lajmet e rrejshme, përmendet Këshilli Gjyqësor që skaqmërisht ishte manipuluar, përmenden edhe reforma tek agjencioni dhe inteligjenca, dy agjencione të cilat u keq përdorën maksimalisht dhe të cilat ishin një prej faktorëve vendimtar për të cilat edhe i fituan zgjedhjet. Prandaj që në planin 369 kishte udhëzime serioze për me i shkri këta dy agjencion në një agjencion dhe për ta reduktuar numrin e të punësuarve tyre. Dhe kështu ne duhet ta pranojmë këto si po argument se nuk është diçka pozitive. Do të thonë kjo është bërë një plan emergjencë për intervenim të shpejt për shkak të rënimit drastik. Faleminderit shumë zotëri Ferati. Një minutë kundër replikës zotë Zhaku. Unë nuk mendoj se plani 369 na u vendos si kusht se duhet kemi një plan për dallim nga gjithë vendet tjera se që deri më tani e kanë kaluar procesin e para bisedimeve dhe pas bisedimeve. Planin 369 ishte ide e jona për ta ndjekur progresin në vazhdimsi. Do të thonë planin e hartuam të tillë me idenë që të ndjekim të gjitha reformat se në cilën stat kanë arritur. Më thënë, nuk ishte një kusht i Bashkimit Evropian. Bashkimi Evropian na dha rekomandime se në cilat fusha neve duhet përqendrohemi më tepër në reforma, se cilat kanë nevojë më tepër, por jo si një kusht nga ana e tyre, se neve kushtet dihen dhe të gjithë kushtet janë të njëjta për gjithë vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Në disa vende janë edhe më strikte, disa më thella, disa vende janë edhe më të lehta, por nuk ishte plani 369 një dokument i cili na erdhi nga Bashkimi Evropian, por ishte një plan i cili u hartua këtu me idenë ndjekjes së vazhdimësisë së reformave në vend. Sigurisht nuk kishim dashur shumë kohë të humbim për planin 369 për shkak se pyetjet në vazhdim do të jenë pikrisht në planin 369. Një minutë kundër replike edhe pajtohemi. Do të thonë, ishte kjo një fazë kalimtare, megjithatë nëse ti duhesh me kaluar në një fazë kalimtare për të arritur kushtet, kjo i bie që këto janë para kushte. Do të thonë, rënimet që ndodhin për një 10 vjeçar të kaluar, ishte domosdoshme që të bëhet një plan i shpejtë që asnjë shtet tjetër s'e ka kaluar, por me ardh deri te kriteret. Për shembull, te Këshilli Gjyqësor, ka pas te Këshilli Gjyqësor ndikime partijake të skajshme. Dhe u vendos që me planin 369 të bëhet një ndryshim i formatit, u bën disa emrime të reja, 6 apo 7 persona, disa prej tyre duheshe të pritej të zgjidhet presidenti i ri, apo kështu diçka do me thonë, dhe në fund të fundit, u ndryshu formati saj, po rezultate cilat janë? Më thonë, ne akoma e kemi në dokumentat zyrtare të Bruxellit, se gjyqësia qalon dhe do ketë kontrol rigoros mbi reformat e arshme në gjyqësi. Po, ju faleminderit shumë. Këtu do ta kisha rrumbullaksuar do thotë pyetjen e parë për të kaluar në temën e dytë. Temën e dytë do ta hapim me ju zotri Ferati. Zgjidhja e çështës së emrit ka deblokuar deshëm apo posdeshëm ta pranojmë ka deblokuar të rrugën eurointegruese të vendit. Do thotë si e vlerësoni këtë moment historik të Maqedonisë të cili ka kaluar. Do thonë zgjidhja e çështës së emrit ishte një impuls shumë pozitiv për procesin eurointegrues dhe për këtë natyrisht hasëm në asistencë të jashtëzakonshme të shumë faktore në vend edhe jashtë, sepse ishte interes madhor dhe aspirat shekullore të gjithë popujve që jetojnë në Maqedoninë e Veriut, dhe kjo ishte pika neurologjike e cila e bëri të mundshme që të fillojmë ngadal të afrojmë qëndrimet me fqiun jugor tonin, të cilin për disa vite me radhë në forma të ndryshme, garnitura që ka qenë pushtet ka projektuar provokime të cilat së fundmi u ballafaquam ne si qytetar, shumica e qytetarëve të Maqedonisë me bllokimin që ndodhi nga ana e fqiut jugor Greqia. Me këtë rast ishte një moment historik
ndryshimi i emrit dhe për këtë jemi të lumtur dhe jemi krenar të që dham kontributin ne si koalicion Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa, duke mos mohuar edhe kontributin e të gjithë palëve që ndihmuan proces, disa e kishin ndihmesën të domosdoshme, disa të tjerë u provuan të obstruojnë, por megjithatë në fund fitoi drejtësia dhe fitoi vullneti i shumicës së qytetarëve të Maqedonisë. Kaç? Okej, okay. Replika. Nëse nuk ka, vazhdojmë me juve, zotri Dauti, tre minutat në vazhdim janë gjithashtu për njëtën pyetje. Ju faleminderit. Procesi i ndrimit të emrit, PDSH-ja e ka përkrah, për arsye se kusht ka qenë që për të antarësuar në NATO, pasi që Greqia është antare e NATO-s dhe ka të drejtën e votës, që ne e kemi pa qeter të ndryshonim emrin, përderisa nëse ne praksa tregon se nëse nuk je antar i NATO-s, nuk mund të jesh edhe antar i Unionit Evropian. Të gjithë këtë proces, shtetet e Evropës lindore njëherë u antarësuan në NATO dhe më pastaj u antarësuan në Unionin Evropian dhe ne ishim të vetëdijshëm që emri duhet të ndrohet. Çështja e emrit, Republika e Maqedonisë, unë kam për shkak se merrem edhe me studime dhe njoh historinë mirë, unë jam që shqiptarët ta mbrojnë termin Maqedoni, për shkak se ajo është diçka autoktone, është e jona. Ne nuk duhet këtë çështje në emrit, t'u alojmë vetëm slavo maqedonësve që ta përfitojmë për vete. Ne pajtohemi që për interesa geostrategjike, për interesat të integrimit, që të ndrohet emri, mirë po e pranojmë si Maqedonia e Veriut, mirë po kemi opozitën Maqedone e cila kërcnohet se këtë emër do të kthej nëse vinë në pushtet. Unë besoj që partitë shqiptare që do të koalicion në qofë se ndodhë një rast të tilë, do të kenë kusht mos ndrimin e emrit dhe ne si PDSH do të kemi qëndrimin që të jesim besnik ndrimit të emrit përshkak se jemi të vetë dishëm se nëse ndodhë një gjë e tilë, do të kemi përsëri probleme me Greqinë. Veç probleme edhe pse nuk është e emrit, është çështje identitetit, kemi me Bullgarinë, dhe si duket në kohët fundit shprehet më shumë ajo, dhe nëse e shofim opozitën Maqedone, dalit me një kampanjë me figura historike, bulgare, apo Maqedone, që në një të ardhme të afër, do të bëhen përsëri një problem, që do duhet të zgjidhim, dhe që mund të sjellin gërsh në rrugën tonë eurointegruese. PDSH-ja, në këtë aspekt, do tjetë transparente, arsyeshme dhe emocionet autoktone të lidhjes së shqiptarve me Maqedoninë, do t'i lëmë anësh dhe do të mundohemi që ta zgjidhim këtë proces në të mirën e popullit që jeton Maqedoni dhe posaçërisht të shqiptarve. Kas. Ju falënderoj shumë zotri Dauti. E njëta pyetje nëse nuk ka sigurisht replika, e njëta pyetje edhe për ju zotri Zhaku. Unë mendoj se zgjidhja e emrit ishte një moment historik, duke pas parasysh se çështja e emrit e mbante peng vendin gjithë këto vite në aderimin drejt Bashkimit Evropian dhe NATO. Dhe mendoj se u desht vullnet dhe përkushtim dhe guxim për të marrë një hap tillë. Dua të kthehem pas në kohë kur në vitin 2001 Maqedonia nënshkruan marrëveshjen për stabilizim dhe asociim, 2005 merë statusin e vendit kandidat dhe nga viti 2009 Maqedonia e Veriut merë rekomandime për hapjen e bisedimeve, por penges gjithmonë mbeti çështja e emrit. Dhe fakti që u zgjidh ky kontest disa vjeçar me palën greke, mendoj se i japi rrugë dhe u bën një stimul kryesor për të vazhduar me reformat dhe vendit të bëhet antari i Bashkimit Evropian sa më shpejt që është e mundur. Do të theksoj se roli i gjithë partive politike aktuale dhe të më hershme ka qenë konstruktiv. Nuk kam as pak dyshime se për ne shqiptarët çdo herë dielli ka lind në perëndim, sepse ne historikisht, gjeografikisht i përkasim vlerave të perëndimit. Por dua gjithashtu të potencoj se roli i Bashkimit Demokratik për Integrim në zgjidhjen e kontestit të emrit ka qenë kyç. Ne jemi dëshmitar gjithë se vetë lideri i Bashkimit Demokratik për Integrim ka pas vizita në Athinë, ka pas vizita në New York me Matthew Nimitz,
Dhe argument i gjithë kësaj është edhe, si them, fjalia e metjunimit në presë në ditën historike kur edhe u nënshkrit marrveshja me palën greke, ku potencoj se tha nuk ka njëri më të përkushtuar dhe më me qetësi se Ali Ahmeti në këtë proces, në procesin e zgjidhjes së emrit. Ne gjithashtu e mirëkuptuam edhe ndjeshmërin e palës Maqedonase në zgjidhjen e këtij kontesti, por neve kontribuam në mënyrë maksimale dhe gjithë ministrat të cilët kanë udhëhequr me resorin për integrimet europiane, kanë pasur vizita të një pasnjëshme dhe kontakte me palën greke në Athinë. Andaj, unë dua edhe njëherë ta potencoj se zgjidhja e kontestit me emrin dhe deblokimi i rrugës sonë drejt bashkimit europian është sukses pikëspari i qytetarëve të Maqedonisë së Veriut, është i qytetarëve shqiptar, pasi që vendi ynë gjithmonë ka qenë dhe është Perëndimi. Dhe më thonë, që nga rilinda si tonë, 100 vite më parë, djeli për shqiptarët, që cilët potencuan se djeli për shqiptarët lindë në Perëndim, ne asnjëherë nuk kemi rreshtur së besuari dhe guxuari për të bërë realitet këtë ëndër të kahmoçme. Po, ju falenderoj zot Zhaku, një minutë replikë kundër zot Ferati. Desha të ndërlidhen atë tek viti 2009 deri në vitin 2016 apo 2017 derisa u bë themelimi i qeverisë së re. Do të thonë nga viti 2009 deri në vitin 2016 ka pas një ngërç total. Dhe unë këtu pajtohem me kolegun për atë që e thotë. Dhe duhet të rikujtojmë që në këta vitet ishin ata vitet kur organizoheshin provokime shumë të rënda për palën greke. Do me thonë, duke fillu nga objektet e shkupit 2014, nga ndryshimet e planet urbanistike, nga figurat të cilat janë kontestuese se cilit popull balkanik i takojnë, nga ndryshimi i emrit të aeroporteve apo emrit të autostradës, do me thonë shkup Gjevgjeli, dhe në format të ndryshme vazhdimisht është provoku fqiu jugor dhe cila ka qenë prapavia e kësaj. Unë do këtë ta themi publikisht dhe ta pranojmë që prapavia e kësaj ka qenë tek vjedhja masovike e buxhetit shtetëror. Më thonë u krijuan 6 miliard euro borxhe dhe kredite të reja të cilat ne akoma tani edhe vitet e ardhshme do të duhet t'i paguajmë. Më thonë, ky ka qenë formati për cilin e kanë vonuar procesin. Provokimet vazhdueshme dhe vjedhje masovike. Ju falënderojmë zot. Nuk besoj që mund të mohoj. Një minutë kundër replikës zot Rizhaku. Unë nuk dua të bëj kundër replik ndaj pohimeve të kolegut. Unë dësha vetëm potencoj se roli jon ka qenë konstruktiv dhe ne gjithmonë i kemi punuar në drejtimin e parafrimeve të qëndrimeve të palës Maqedonase dhe palës greke. Unë gjithashtu dua të potencoj se çdo e arritur në vend, si që potencova e më herët, bashkimi demokratik është sinonim i integrimit të vendit në bashkimin e Europian dhe në NATO. Andaj unë nuk e shoh të arsyeshme që të hyj, që të bëj replik në këtë drejtim. Mendoj se në atë kohë kur partia opozitare e humbi rrugën në oborrin e saj, bashkimi demokratik për integrim çante rrugë të mëdha rreth deblokimit të vendit. Dhe viti 2009 deri 2016-2017 neve kemi pasur rekomandime të pastra, por emri u b pengesa kryesore e integrimit të vendit në bashkimin evropian. Një minutë kundër replik. Po, pajtohem, ato kanë luajtur rol konstruktiv në gjitha projektet që i tham deri tani. Të gjitha i kanë votuar pa asnjë hezitim, pa asnjë bretje ndërgjegje se për këto do të vuajnë gjeneratat e reja. Dhe mu më duket personalisht e papranueshme. Kam pas momente caktuara edhe 18 deputet, 20 deputet, në çdo moment caktuar kanë mund ta bëjnë rënimin e qeverisë me qëllim deblokimin e procesit integrues. Asnjëherë nuk e kanë pa të arsyeshme se meritojnë gjeneratat e reja të jetojnë më mirë dhe që jepet mundësia të punojnë dhe të arrijnë standardin jetësor evropian. Fatkeqësisht ta themi që tani rol konstruktiv do të luaj bashkimi demokratik në integrim në momentin që do të del në pozitë. Atëherë do të shohim se
realisht cilat kanë qenë synimet e tyre politike, për shkak se kur kanë qenë gjithmonë pushtet kanë bërë vetëm pazare dhe jo pazare politike, po pazare vetëm në interesa individuale të ngushta. Ju faleminderit shumë, një minutë replikë zotëri Dautu. Do të kisha dash për shkak se përfaqësuesi i BDI se përfaqëson një sekretariatin për eurointegrime, pra është profesional në profesionin e tij. Të të kenë klasje profesionale dhe jo emocionale, dhe të nashprejhin poezi të rilindasve, se djeli lind nga perendimi, që kuptohet e ka kuptimin simbolik, ne si shqiptar, historia të regon se nuk kemi qenë pjesë e perendimit, kemi qenë pjesë e perendorisë osmane. Njëjtë edhe populata tjetër slave, që ka jeton Macedoni, ka qenë e lidhur ngusht me Bizantin dhe po ashtu pjesë e perendorisë osmane. Dhe ne duhet kemi qasje serioze, se si ato vlera, t'i përshtatim me vlerat tona. Ne nuk mund t'ja nashkallojmë vlerat tona islame dhe t'i marim vlerat e Polonis apo Litvanis. Duhet qasje profesionale, që mandej kur t'vin ato ligje apo regulore, që t'mon që ja adresojmë populatës muslimane dhe shqiptare, por dhe pravoslave, që t'mon të zbatojnë me lehtësi dhe populata t'i pranohe dhe t'i zbatohe. Ju falënderit shumë, nëse nuk ka replika, vazhdojmë me temën e tretë, sigurisht po vim në te ai stadi për pak më parë për të cilin biseduam një kohë më të gjatë, zotri Dauti do të nisim me ju. Pikrisht piknisja e planit euro integrues ishte edhe planit 369 dhe cilin e artun sekretariati për çështje evropiane. Aty në një farë mënyre, qeveria të regojë se ka një nismë, një qasje pak më serioze rreth rrugës euro integrues. Si e vlerësoni ju planin 369? Ky plan është plani i qeverisë, e cila erdhi në pushtet në vitin 2017, po dëshoja edhe pse opozita shqiptare i fitoi zgjedhjet dhe ishte e radhës që BDI-a të shkonte në opozit, po e kemi rastin kur alianca në vend që të vijnë selinë PDS-s dhe të formojmë qeveri opozitare shqiptare, ato ditën e nesërme mbas zgjedhjeve shkuan te selia e Ali Ahmetit dhe i mundsuan atij edhe një mandat tjetër 4 vjeçar që ishte me pasoja të mëdha negative për shqiptarët. Plani u zbatua në kohën e BDI-s dhe aleancës dhe ai plan fjala se u realizua, por ne nuk shohim asnjë rezultat se u realizua. Kemi rekomandime nga Bashkimi Evropian se ka disa lëvizje, mirëpo siç u tha edhe më herët në këtë bisedë, edhe pse u bën ato ndryshime, në praktik doli se nuk kemi përmirësim. Rekomandimet ishin që rekomandimet e OSBE Odirit për çështjen e zgjedhjeve, apo konventa e Venecijës, qka është organi këshillit të Evropës, si dhe rekomandimet e Unionit Evropian, apo e ambasadorve që meren me çështjen e integrimit të Macedonisë, që në për institucionet të ketë reforma dhe ndryshime, që në periudhë kohore e përcaktume, deri vitin 2020, të harrien ato reforma. Mirë po u pa se nuk është lehtë për të zbatuar ato, kishim edhe krizë ekonomike, për shkak se dështoj referendumi për ndrimin e emrit, referendum ki që sabotoj edhe opozita shqiptare, të cilat i thiri aktivistët e vetë që ta bojkotojnë, dhe me atë shkaktuan krizë politike. Kriza politike ishte për shkak se duheshte parlamenti, për deri sa referendumi dështoj të asgjede, duheshte që të bënë kompromis edhe me disa deputet të vëmëros, dhe ata deputet të vëmëros për të dhënë votën e tyre për ndryshimin e emrit, kishin edhe kërkesat e tyre, dhe ashtu që u humë disbalansi i bërjes politike dhe programit që e filloj kjo qeveri e re, dhe kishin pasoja. Tash me ardhjen edhe pandemis, dhe dalje e gjithë këti sistemi se është i pa aftë që ta menajoj, dëshmoj se ata reformat mbetën letër, edhe pse kemi raporte ndoshta se diçka është bërë, po praktika tregon se asgjë nuk është bërë, po mund të thom se është situata edhe më keq se para 2017-s. Një minutë replikë zotri Ferratin. Shkurtimisht të ndërlidhena, për kohën për cilën flasim, nëse matematike thjeshtë, gjose i llogarit numrat, nuk ishte opcion tjetër përveç se të kontaktohen të gjitha partitë të cilat janë të interesuara për të bënë ndryshimin. Jo që ne shkum selin atyre, lark mendjes. Ne kemi qenë partner besnik i faktorit ndërkombëtar.
dhe gjithmonë punojmë në harmoni me interesat madhore shqiptare dhe madhore të faktorit ndërkombëtar për të stabilizuar rajonin. Në kohën në cilën të flasim mungoshin disa mandate, ndërsa në kohën në cilën u bën ndryshimet kushtetuese me kalimin e kohës kishte edhe kalime nga partitë tjera maqedonase dhe disa etnitete tjera të vogla dhe u arrit numri 82. Për momentin kritik që flasim nuk kishte numra të tjerë. Po vetëm desha një minutë. Po zoti dobë. Desha vetëm thëm, ju jeni besnik faktorit ndërkombëtar. Unë ju kisha lutur ju si organizim shqiptar dhe që i kërkoni votat e shqiptarve, që t'jeni besnik popullit shqiptar dhe t'i shihni interesat e shqiptarve, dhe jo të faktorit ndërkombëtar, se faktori ndërkombëtar është edhe Slovakia, që nuk e ka njohë Kosovën, është edhe Greqia, është edhe Kipria, është edhe Spanja, pra ju lutem që gjithë partitë politike të shohin interesin e shqiptarve. Një minutë kundër replikë, zotë Ferrati. Të shtë di për çka fletë. Dhe me thonë, në Maqedoni dihet që ka 4 ose 5 shtete kryesore të cilat ndimojnë vazhdimisht, japin miliona euro për ndërtimin, për të shtuar kapacitetet njerëzore, asistojnë në forma ndryshme trajnuese. Me thonë, shtete si Slovakia, shumë rallë ndodhin që të bëjnë kontribut si që bëjnë këta 4 ose 5 shtetet kryesore. Po, ju falënderoj shumë, nëse nuk ka replika dhe kundër replikë, zotri Zhaku, 3 minutat për ju në vazhdim rreth planit 369. Pra, si që potencova më herët, plani 369 erdhë si rrjedhdoi e rekomandimeve të Komisionit Evropian, të cilët qeveria e sapo formuar aso kohë në Bruksel, në bashkëpunim me autoritetet atje, përpiluan plan i cili do të jetë udhërrëfyesi jon drejt zbatimit të sakt dhe të drejt të reformave. E shpjegova më herët, plani 369, i cili ishte një plan i cili u bën nën monitorimin e një grupi profesionistës të cilët u formuan në qeveri, e u dhequr nga zëvëndës kryeministri për çështje europiane aktual, zëvëndës kryeministri zotëri Bujar Osmani. Më pas, planit 369, pasi që më herët e potencova formën se si u bë ndjekja apo monitorimi i këtyre reformave, vjoj planit 18, i cili ishte po ashtu një plan reformus ose vazhdimësi e planit 369. Por i si e planit 18 ishte se në plan, kjo ndëlidhet me planin 369, prandaj po e potencoj se është më rëndësi, se në planin 18 kishte një fushë të veçantë, track recording. Çka nuk kupton të se reformat të cilat, ose ligjet të cilat ishin sjell, ose veprimet të cilat ishin ndërmarrë në planin 369, tash këtu shënoheshin rezultatet e asaj pune të bërë nga plani 369. Dhe ne kur takoheshim me zyrtar të lartë, Bashkimit Evropian, ku duat potencoj se gjatë gjithë kësaj periudhe, ka pas një fluks të madh të zyrtar të lartë, Bashkimit Evropian, të cilat kanë ardhur në vend, gjithmonë e kishim track recordin si një arsye se vendi po shënon progres dhe se reformat po japin rezultatet konkrete. Dhe se korrupsioni po luftohet, drejtësia po shkon në vend, administrata është gjithmonë më profesionale, pasi që duhet potencoj se është një sukses i administratës qytetërore që 1/3 apo 30% e akuisë evropiane ose drejtës së Unionit Evropian është inkorporuar në drejtën nacionale në vend. Dhe me thonë, administrata është profesionale, service oriented ose orientuar për dhënë shërbime profesionale, dhe se e gjithë ky progres nga plani 369, nga plani 18 u kurorzuan me hapjen e bisedimeve. Ajo çka duat potencoj tjetër është se plani 369, përveç 5 fushave kryesore, kishte edhe fusha tjera të cilat i mbulonte, por fokusi më i madh ishte në 5 fusha të cilat i përmenda: drejtësia, administrata publike, shërbimet e inteligjencës, si dhe lufta kundër krimit të organizuar. Dhe gjithashtu, në planin 369 duhet potencoj edhe një detaj, se ishte edhe implementimi ose rrumbullaksimi i marrëveshjes Kornisë Okrit, i cili u finalizua me ligjin për përdorimin e gjuhëve. Ju falenderoj shumë, zotë Zhaku, një minutë replikë, zotë Ferrati.
mund ta shfrytëzoj kohën rregullare të pyetjes apo me që po sigurisht si, nëse nuk doni të replikoni ndërlidhemi te plani 369 nëse nuk keni replikë të kalojmë te zotëri Daudi atë po replikë 1 minutë zotëri Daudi vetëm do desha ta kritikoj apo ti sugjeroj se tha 30% të ligjeve të Evropës i kanë inkorporuar apo harmonizuar me drejtën pozitive të Maqedonisë. Unë i kisha lutur për qasje serioze në këtë çështje, se nuk mund të ligjet e Evropës të harmonizohen me të Maqedonisë pa më e kaluar filtrin e kontrollit të shqiptarëve. Nuk mund ne të arsyetohemi se i kemi marrë ato ligje prej Evropës dhe do të mund të zbatohen. Ne këtu në Maqedoni kemi sistem i cila i diskriminon shqiptarët dhe i shfrytëzon këto ligje që ka i merë prej Maqedonie dhe thotë kjo është standard evropian edhe kjo dhe të zbatohet Maqedoni. Ne e dim kuadrot tonë sa jonë të avancum në përpun. Ato e marin fjala meritokraci se si bëhet në Unionin Evropian do të bëhet edhe të ne. Mirë po kushtet që ka kërkohen që në shqiptar të avancohet në institucionet e shtetit, ne si shqiptar nuk i plotësojmë standartet evropiane. Prandaj ato ligje që ka i marin prej Evrope duhet të hudhen, mos të pranohen, apo nëse pranohen, njerë duhet filtrohen nga shqiptarët, dhe atërës të pranohen. Ok, falënderit, zëtë Zhaku. Për që një sinqertu nuk e kuptova replikën e kolegut, vlerësimin se a është inkorporuar 30%, 25%, 50% e inkorporimit të drejtës unionit në vend, nuk e bëjmë ne, ka institucione përkatëse cilët japin të dhëna. Nuk janë dhëna të një subjekti politik apo të një qeverie. Gjithashtu deshat potencoj se deshat ndërlidhe me atë që ka e tha se shqiptarët e në diskriminuar dhe se në administratën kryesisht në administratën shtetërore. Ato në skenën politike janë tashmë 30 vjetë dhe kur ne erdhëm pushtet përfaqësimi shqiptarëve në administratën shtetërore ishte më them pas edhe 1%. Dërsa sot përfaqësimi shqiptarëve, këtë e soli marrëveshja e Ohrit, është mbi 90%. Çka nuk kupton se shqiptarët nuk janë të diskriminuar. Shqiptarët tashmë veprojnë, punojnë dhe u ofrojnë shërbime qytetarëve, pavarësisht shqiptar, maqedon apo të etniteteve tjera dhe gjithashtu dihet edhe forma se si bëhet avancimi i tyre. Tash duhet potencuar edhe kjo është me rëndësi se hyri në fuqi ligji i cili njeh diplomat e atë të punësuarve në administratën shtetërore, që është shumë e rëndësishme, të gjitha ata të cilët kanë qenë me shkollë të mesme, tash në mënyrë automatike. E kemi potencuar edhe në emisionet e tjera për hir të korrekcisë dhe të kohës ta respektojmë. 1 minutë kundër replikës zotëri Daudi. Vetëm ta qartësoj se nuk e kishte kuptuar replikën time. Unë nuk e mohoj atë se institucionet e Evropës e kanë pohuar se 30% e ligjeve të Maqedonisë e kanë burimin apo janë të harmonizuar me ligjet e Evropës. Unë e them që ato ligje që ka ju i pranoni duhet të filtrohen, se këtu ka sistem që ka i diskriminon shqiptarët. Dhe ato shqiptarët që ka ju mendoni se i keni punësu edhe rinë të shpia edhe marin roga, ato janë vetëm numra që e mashtrojnë populatën. Kohën e PDSH-s shqiptarët i morën gjithë pozicionet u thece dhe jo vetëm në institucionet shtetërore, por edhe gjithë fabrikat, si në rastin Gostivarit, pas 5-6 fabrika shtetërore u privatizuan nga shqiptarët. Ju nuk mund të krahasoheni me kohën e PDSH-s. Po, ju falënderit shumë, nëse nuk ka replik dhe kundër replik, kalojmë e njëta pyetje edhe për ju, do të thotë harmonizimi i ligjeve të Maqedonisë me Unionin Evropian dhe planit 369. Ok, pra, tek harmonizimi i ligjeve të Maqedonisë, akoma ngelen shumë punë për të bërë, me thënë dinamika nevojitet të përshpejtohet viteve në vazhdim dhe për këtë kërkohet që të krijohen departamentet veçantat të cilat do t'jenë vazhdimësi, do t'ju përgjigjen pyetjeve dhe kërkesave të drejtuara nga Brukseli zyrtar. Tek çështja e planit 369, më herët ceka disa nga vëretet e asaj, do me thënë ishte një proces që filloj dhe rumbullaksimi asaj është akoma kontestuos, si pas vlerësimit tonë, do me thënë tek ndryshime që kanë të bëjnë përveç këshillit gjithësor që akoma nuk e ka treguar funksionalitetin e saj në kapacitetin e plot, dhe të reformat e agjencionit inteligjencës ku dy drejtori u bashkuan në një, me gjitha të stafi u reduktuar në sasi shumë të madhe nga 500 pjestarë për shemull në 300 e diçka, dhe është interesante për ne se si një
një kategori e këtij personeli i cili ka punuar në inteligjencën shtetërore tani detyrohet të kthehet në si në punës ordiner në Ministrinë e Punëve të Mbrojtshme. Domethënë një pjesëtar që ka mjaftueshëm informata diskrete shtetërore të kthehet të punojë si një antar ordiner i apo qoftë edhe me pas do një pozitë një hierarki sërish e llogarisim si ordiner në Ministrinë e Punëve të Mbrojtshme. Me thonë, edhe këtu priten detajet të tjera të suksesshmërisë së saj. Pika tjetër që ne shprehim vërejtjet tona ishin reforma në administratën publikë. Kishte disa reforma, megjithatë jo të kënaqshme. Domethënë akoma ka numër të madh të shqiptarëve të cilët kanë bërë nga 10 vite apo 12 vite të cilët qëndrojnë në të njëjtën pozitë ashtu siç janë pranuar në vendin e parë të punës, domethënë bashkëpunëtor të rinj. Dhe sipas ligjit çdo 2-3 vjeçar ata duhet të përparojnë hierarki. Dhe tani si sqarohet kjo? E llogarisim që plani 369 është kryer me sukses, ndërsa akoma kena probleme të domethënë tek reformat në administratën publike. Po ashtu nuk është bërë as vlerësimi në bazë meritore të këtij kuadri. Domethënë në qoftë se kemi vonesa nga plotësimi i kritereve të Bashkimit Evropian. Domethënë ku duhet ta kërkojmë fajin? Në qoftë se nuk është bërë vlerësim meritor i këtij stafi i cili vazhdon të qëndrojë në nivelin më të ulët të saj. Ju falenderoj shumë zotë Ferati, zotë Zharku 1 minutë. Unë e desha ndërlidhem me atë se ne bisedojmë këtu në përmbylljen e planit 369, po plani i reformave, reformat në vend dhe në asnjë vend botës nuk përmbyllen me një plan të caktuar. Reformat vazhdojnë pasi që jeta ka dinamizëm, edhe ka nevojë për ligje të reja, për reforma, për ndryshime. Andaj unë nuk besoj se ne flasim këtu për diçka që është përmbyll, edhe tash jemi në një qorsokak. Mendoj se plani 369 përmbylli disa nga pikat kryesore për të cilat kishte vërejtje nga Komisioni Evropian. Mendoj se reformat vazhdojnë në vend. Dhe gjithashtu duhet ndërlidhe me kolegun se nuk i bëjnë shërbim fyria e administratës se jo janë punësum ordiner në Ministrinë e Mbrojtshme, jo. Mendoj se neve si shqiptar kemi një administrat profesionale në gjitha institucionet, dikun me numër pak më të madh, dikun me numër më të vogël, por që tash ligjet dhe mënyra e balanserit e mundson që neve të kemi përfaqësim të drejtë dhe adekuat. Mendoj se ato nuk janë punësum zakonshëm në Ministrinë e Punëve të Mbrojtshëm, por ato një pjesë e tyre që e di janë të transferuar në agjencionin e ri i quajtur OTA apo ato. Kështu që besoj që profesionistët e vërtet janë në punën e tyre. Po, ju falenderoj shumë zot Ferati. Besoj që opinioni e kuptoj arsyen e reagimit tim, nuk ishte ofendues, unë përkundrazi po i mbroj. Ata kanë pas një status të veçantë në drejtorinë e inteligjencës dhe tani kthehen diku që sipas nesh është një lloj nënçmimi që u bë aty. Me thonë për ne është kjo e patolerueshme, megjithatë do të shohim se si mund të zgjidhet në të ardhmen kjo gjë. Absolutisht mbrojmë gjithashtu edhe administratën. Me thonë nuk sillemi me ofendim ashtu siç pretendoni ju. Ne kërkojmë që administratat përparoj si pas ligjit, ligjin që e ka bërë parlamenti. Do me thonë, po që se ne izbatojmë ligjet të cilat janë fuqi, dhe nuk do të kemi problem. Ne reagimi jonë është në atë sepse nuk zbatohen ligjet të cilat veti ka miratuar parlamenti. Ta. Ok, zëtë Zharku, tema tjetër për të cilën ju takojnë 3 minuta, është se a ka bashkimi evropian prioritet strategjik zgjerimin e Balkanit perendimor. Për shkak se pam në disa raste të saktuara, Franca e blokoi do të thotë hapjen e negociatave ku formuloi një metodologji të re të zgjerimit në të cilën tashmë jemi futur përmes për atyre klastereve ashtu të quajmë, të cilat na i dha si sugjerim Bashkimi Evropian. 3 minuta në vazhdim për ju. Unë mendoj se fokusi i Bashkimit Evropian si asnjëherë më parë ka qenë në integrimin e plot të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Vizitat e shumta, takimet, puna e tepërt e zyrtarëve të lartë Bashkimit Evropian këtë e pohon dhe metodologjia e re mendoj se nuk e zgjat procesin e eurointegrimove, por përkundrazi krijon besueshmëri më të madh, vullnet më të fort politik,
proces më dinamik dhe më të besueshëm, si dhe parashikueshmëri më të qartë. Në vitin 2020, në mars të vitit 2020, Këshilli i Bashkimit Evropian solli metodologjinë e re me të cilën vlerësojmë se siç e potencova se do të ketë parashikueshmëri dhe dhe besueshmëri më të mirë këtë në këtë proces. Ky dokument nuk e bën më problematik procesin eurointegrus, por e bën atë më të thjeshtë. Deri më tani, se cili vend, të cilët ka filluar ose ka kaluar fazën, i cili ka kaluar fazën e bisedimeve me Bashkimin Evropian, ka hapur nga 33 kapituj, ka hapur secilin kapitull dhe në ndërkohë ka vazhduar me kapituj tjerë. Tash bëhet grumbullimi i disa kapitujve në një klaster ose në një grup. Dhe tash bëhet grupimi dhe kjo nënkupton se hap një disa kapituj mbrenda një klasterit dhe në ndërkohë vazhdohet edhe me klasterat e tjerë. Përveç se klasterit të parë, i cili është më me rëndësi, dhe ajo është kryesisht janë kapituj 23 dhe 24, kapitulli për drejtësi dhe punë të mbrendshme, të cilët kanë edhe kriteret, po gjithashtu edhe kriteret ekonomike. Mendoj se grupimi apo vendosja e kapitujve në klaster e bën procedurën edhe më të thjeshtë dhe nëse ne punojmë me këtë dinamizëm dhe jemi të përkushtuar me qeverinë e ardhshme, të cilët besoj dhe shpresoj se ne do të jemi pjesë e asaj qeverie, sepse kemi kapacitetet, kemi njerëzit e përgatitur për të udhëhequr proceset më dhaja, mendoj se me metodologjinë e re të vendosur nga ana e Këshillit të Bashkimit Evropian, neve do të shumë shpejt, mbrenda 5 viteve, ku edhe vetë strategjia e Bashkimit Evropian për vendet e Ballkanit Perëndimor parashikon se deri në vitin 2025 front runnersit ose dy udhëhecit prisit e këtij procesi bëhen anëtar. Neve nga të gjitha raportet tregojmë se ne në kriteret ekonomike, politike, si dhe në atë të inkorporimit të drejtës së Unionit jemi më mirë se gjithë vendet tjera në rajon. Ju falënderoj shumë zot Ferati, 3 minuta edhe për ju. Vlerësimi i koalicionit Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa është se metodologjia e re e cila u publikua nga Brukseli zyrtar është metodologjia e duhur për realitetin politik në Maqedoni. Vlerësojmë se metodologjia e vjetër e cila kërkonte një qasje pak më ndryshe, duke u bazuar në improvizimet që në bë vazhdimisht këti procesi viteve të fundit dhe nga mesatarja e dinamikës realizimit të detyrave, konsiderojmë se metodologjia vjetër kishte një rrezik serios për të zgjatë më shumë se sa metodologjia e re. Jemi veçanërisht të lumtur për shkak se këtu parashifet një mbikëqyrje shumë më rigoroze drejt plotësimit të kushteve dhe paraqitet edhe mundësia që nëse një kapitull i cili në një kohë të caktuar është mbyllë me sukses, me kalimin e kohës mund të kthehet sërish në qoftë se shifet se ka intervenime të caktuara që nuk janë konform ligjeve të Bashkimit Evropian, dhe atëherë vendi kandidat mund të përjetojë edhe suspendimin e kandidaturës. Kjo normalisht këta kritere rigoroze do ta bëjnë që të gjithë aktorët politik në vend të marrin shumë seriozisht këtë proces. Kjo që ka qenë një kërkesë vazhdueshme e jonat që dal nga dal të fillojmë që mos përdoret ai fjalori diplomatik i vazhdueshëm se është arritur progres, është arritur nëse fjalën e kanë për progres minimal. Do me thënë nëse progresja minimal të vlerësohet si minimal, apo i kënaqshëm, apo i shkëlqyeshëm. Ata 35 kapituj që parashihenin të plëcohen një nga një tani janë ndarë në 7 klaster. Në 6 klaster. Po, 6 edhe e 7 është ndryshme, bazuar në specifikat e çdo vendit balkanik, sepse çdo shteti ka specifikat e saja. Dhe këta klaster normalisht do të fillohet nga kapitulli 23 dhe 24 që bëjnë pjesë në klasterin e parë të
shteti së drejtës dhe të drejtat elementare të garantuara sipas konventave ndërkombëtare. Dhe sipas kësaj metodologjisë të cilën e publikoi Unioni Evropian, e shohim që në qoftë se përmbyllen me sukses reformat në gjyqësi dhe në shtetin ligjor, për atëherë është e mundshme që Maqedonia nuk do të duhet që të pret inkuadrimin e plot, por do të bëjë inkuadrimin fazë-fazë të saj. Dhe pasi që pika e parë ka të bëjë me gjyqësinë, njëherë pas përmbylljes së suksesshme të saj, shteti jon do të bëhet pjesë e sistemit gjyqësor evropian dhe do të ketë qendrën koordinuese në Hagë. Po ashtu vlen kjo edhe për klasterët tjerë, për shembull tek arsimi dhe zhvillimi i shkencës, në qoftë se reforma do të zbatohen në nivelin e duhur, atëherë ne do të kemi qasje të re në disa programe të reja për zhvillimin e shkencës, për programet studimore, për shkëmbimin e studentëve, për shkëmbimin gjithashtu edhe të stafit arsimor mes vendeve, dhe kjo normalisht është një mekanizëm shumë i mirë për studentët ambicios, të cilët deri më tani kanë pas vështirësi të regjistrohen universitetet elitare. Ju falënderojmë zot Ferratit, 3 minuta zot Ridauti edhe për ju. Integrimi i Maqedonisë në Unionin Evropian, për Unionin Evropian nuk do të ishte diçka e re. Unioni Evropian prej kur është formuar, njëherë në formën e një organizimi për thëngjil dhe qelik me shteteve të Beneluxit, Italisë, Gjermanisë dhe Francës në vitin 1952, e ka paraparë që gradualisht të rritet. Dhe në vitin 1973 kemi i pashtu bashkangjitjen e Britanisë së Madhe, Irlandës dhe Danimarkës, dhe ai vazhdim rritje e bashkimit Evropian vazhdon në vitin 81 me integrimin e Greqisë, në vitin 86 me integrimin e Spanjës dhe Portugalisë, dhe në vitin 95 mbas regjimit komunist që ishte histori në bashkimin Evropian, filloi edhe ato shtete që ishin neutrale që të integrohen, siç është rasti i Austrisë, rasti i Suedisë apo rasti i Finlandës në vitin 95. Dhe pritesht e moment historik, bashkimi i Evropës, pas një periude 50 vjeqare, pas përfundimit luftës dytë botërore, dhe për një herë dhe qytetet të Evropës lindore, përfshi këtu edhe ishujt e Kiprës Veriore dhe de facto Kiprës Jugore dhe Maltës, ju bashkuan Unionit Evropian dhe u afrua shumë Balkanit, përshkak se dhe Slovenia në vitin 2004 ishte pjesë e Unionit Evropian, dhe në vitin 2007 u bashkua Bulgaria dhe Rumania dhe përfundimisht antari fundit është Kroacia në vitin 2013. Pra gjithë kësaj periude ne afrohemi geografikisht afër bashkimit Evropian dhe përderisa jemi të rrethuar me Greqinë dhe Bulgarinë dhe nga ana tjetër i kemi shtetet shqiptare dhe Detin, ne nuk kemi zgjidhje tjetër përveç se të fokusohemi që edhe ne të bëhemi pjesë e Unionit Evropian. Integrimi në Unionin Evropian është dypalësh, nuk varet vetëm prej nesh, varet edhe prej shteteve që bëjnë politikën e Unionit Evropian. Unë i kam kritikat si profesionisti i kësaj lëmije, kam kritikat për politikën e Unionit Evropian për çështjen e integrimit të Ballkanit. Kjo duhet të jetë çështje e kryer një dekadë më herët, mirëpo fati e deshi që për inate politike të një garniture partijake që insistonte mos e ndryshoi emrin që e kishte pretekst që ta kap shtetin dhe tash të rrezikohet që të njëjtat problemi të kemi me Bullgarinë, kjo çështje mund të zgjatet duke pasur parasysh se reformat shumë vështirë implementohen në këtë shtet. Kriza ekonomike që e kaploi Evropa në vitin 2009 i bëni skeptik edhe evropianët për çështjen e zgjerimit dhe kishim edhe një ngrirje në vitin 2017 në atë periudhë kur ishte kryetari i Komisionit Evropian Juncker, i cili tha në 5 vitet e ardhshme nuk presim ne të kemi zgjerim me shtetet të reja. Atëherë nëse ata nuk kanë
plan të zgjerohemi edhe ne nuk men kemi shpresë se mund zgjerohemi. Mirë po tash medaljen e Britanisë së Madhe prej Unionit Evropian është momenti që Bashkimi Evropian ta integroj këtë pjesë të Ballkanit në Bashkimin Evropian. Ju falënderoj zotë Dauti, nëse nuk ka replikë dhe kundër replikë, kalojmë edhe dy tema na kanë më deri në fund zotë Zharku, po fillojmë tani prej jush. Për shkak se keni qenë një kohë më të gjatë të Bashkimit Demokratik për integrim pjesë qeverisë dhe ndoshta për atë shkak edhe po filloj me këtë pyetje. Kemi pas një rast shumë konkret ku disa përfaqësues të diplomacisë ndërkombëtare kanë qenë të zbrazura. Do të thotë an disa ambasador kishim rast ku janë plotësuar tash së fundi apo akoma janë të zbrazura. Sa ka ndikuar kjo në procesin e eurointegrimit të vendit? Se për këtë çështje së vendeve të zbrazura dhe përfaqësit diplomatike, nuk mendoj se ka pasur një ka pasur një problem të madh, pasi që atje ka strukturat ose ekipet e ambasadave të cilët kanë qenë, kanë punuar dhe kanë bërë punën e tyre. Dihet se ka pas në zgjedhjet presidenciale të para 5 viteve, Bashkimi Demokratik për Integrim ka firmë bojkot të zgjedhjeve presidenciale, pasi që ne pretendojmë se duhet të presidenti i shtetit të zgjidhet me konsensus të plot nga të dy etnit më të mëdha në vend. Dhe nga ky konflikt i atërshëm, presidenti i vendit atëherë refuzonte që të plotësonte këto vendet vakante në përfaqësit diplomatike. Mendoj se tash një pjesë e madhe e tyre me këtë qeveri arritëm një marrëveshje dhe një pjesë e përfaqësive diplomatike u plotësu me njerëz profesionistë dhe dëshmuar në fushën e diplomacisë. Unë nuk mendoj se ka përbën një problem. Unë kam pasur fatin që gjithë këtyre viteve në pushtet që vizitoj një pjesë të madhe të vendeve antare dhe profesionalizmi i administratës tonë atje u dëshmua kur edhe ne patëm vizita të suksesshme si në vendet e Bashkimit Evropian apo edhe të liderëve të Bashkimit Evropian në vendin tonë. Andaj unë nuk mendoj se kjo ishte një pengesë, ishte një mosmarrveshje cila pati një epilog tash për tash, edhe besoj që këto vende tashmë janë të plotësuara. Ka mbetur edhe një pjesë tjetër për shkak se u shpallën zgjedhjet dhe nuk u krye procedura parlamentare për emrimin e tyre. Mirë po, shpresoj që me ardhjën e qeverisë re, me përbërjen e re parlamentare, kjo çështje të marrë fund dhe të zgjidhet ky ngërç. Po, ju falënderoj shumë zotë Ferrate, një minutë replikë. Desha të ndërlidhem me përgjigjen e kolegut nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Në vazhdimsi ndodhin që disa nga ambasadat më të rëndësishme, të cilët kemi bashkëvendas në numër të madh në atje, kryesisht shqiptarët, do të thonë, që kanë potencial të jashtëzakonshëm për të ndihmuar politik, ekonomik apo teknologjik, ndodhen zbrastina apo hapësira vakante tek konsulatat e atjeshme dhe ne e kemi të pakuptueshme këtë situatë. Do të thonë, asesi nuk mund të lejojmë që të ngelim pa përfaqësues atje sepse dinamika e zhvillimit dhe nevojave të mërgatës tonë është shumë e ndërlidhur me komunikimin intenziv që do t'a bëjnë ambasadat përmes personelit atje. Po ashtu, jo vetëm që ka hapësira vakante, por edhe përfaqësimi është shumë i dobër i personelit ndihmues nëpër ambasada, me çka që bashkëvendasit ton hasin në pengesa nga më të ndryshmet. Po, ju falënderoj shumë. Një minutë kundër replikë. Unë desha të bëj një kundër replikë të kësaj që përmendi kolegu, pasi që në vend kryesisht mërgata jonë është e koncentruar në vendet si Zvicra, Gjermania, Austria, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe në gjitha Italia. Dhe në gjitha këto vende, përfaqësuesit ose konzujt janë, do të them, shqiptar. Në Gjermani, në Berlin është shqiptar, në Zvicër ambasadori është shqiptar, në Itali konzulli është shqiptar, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, përderisa ishte pjesa vakante e ambasadorit, në krye të ambasadës ka qenë një shqiptare, pse prandaj do të them që mërgata shqiptare nuk është lënë arrisë. Sidomos tash, sepse ne këtu nuk pat hapësirë të përmendet çështja e Covidit, po një pjesë e madhe qytetarëve tonë mbetën në vendet e Bashkimit Evropian, shkaku i mbylljes së kufive,
Mendoj se autoritetet në vend dhe ambasadat kanë pasur një rol shumë të rëndësishëm në kthimin e këtyre njerëzve në vendlindje për shkak të bllokimit të për shkak të mbledhjes së kufive. Faleminderit. Duhet po ta bëj një përmbledhje se gjitha këto përfaqësi shqiptar janë udhëhecit e administratës e ambasadës ose konsulit. Dhe kjo është fare lehtë e verifikueshme. Do të referatin? Unë nuk presë që të pranoj, sepse që nga fillimi nuk pranon asë një argument që i japim ne. Po me gjitha të mërgata ka pak nëci shumë të mdhaja nga trajtimi i tyre dhe nga mos përfilja në për vendet apo konzulatat dhe nga ambasadorët të cilët cakton. Jo rasisht edhe gjithë më shumë apo trejtësisht e ka humbur mbështetjen nga mërgata Bashkimi Demokratik për Integrim. Qoftë në për konzulatat të gvendet ku ata ushtrojnë aktivitetin ekonomik, qoftë kur kthehen këtu dhe kur hasin me rastë gjata dhe me maltretimet nga më të ndryshmet në pikat kufitare. Pa, ju falemderit shumë, zotër Dauti. Përsa i përket diplomacia është element shtytës apo lobues për integrimin e këti shteti në Unionin Evropian. Është me rëndësi që të kemi përfaqësues në çdo shtet të fuqishëm që është me pesh të vendimmarrjes në politikën ndërkombëtare, dhe unë nuk mbaj mend se ne kemi ndonjë diplomat me pesh në këta 30 vite. Pra, shqiptarët janë të shpërfillur në institucionin e diplomacisë dhe Ministrinë e Punëve të Jashtme. Nuk kam dëgjuar se Ministria e Punëve të Jashtme ka njerëz që janë të kënaqur nga puna dhe obligimet që i marrin dhe aktivitetet që ju japin. Unë mendoj se diplomacia është e kapur nga një elit, që e kemi rastin që edhe babai ka qenë ambasador në Amerikë, apo gjali në Rusi, apo e kundërta, si që është rasti i ministrit të sotëm. Unë mendoj që më shumë se çdo rëndësie që duhet të jepet politika e lobimit të shqiptarëve, është të marrim sa më shumë përfaqësues diplomacie në për shtetet e fuqishme. Po, nëse nuk ka replikë, e përmbyllim edhe këtë temë për krejtësisht në funde e lash edhe temën rreth ofrimit të planit se çka ofrojnë subjektet e juaja për qeverisjen 4 vjeçare në mandatin tjetër qeverisës. Do të referati po fillojmë me ju, do thotë në 3 minuta në vazhdim të na elaboroni se çka parashë koalicioni juaj rreth në rrugën eurointegruese. Patjetër, një nga pikat të cilat e kemi në programin ton zgjedhor është edhe kjo që sapo u cek. Do me thënë përfaqësimi adekuat në Ministrinë e Punëve të Jashtme, shtimi kapaciteteve kualitative në këtë ministri, avancimi i pjestarve të cilët një kohë të gjatë qëndrojnë aty në pozitat të cilët i kanë pasë në fillim të karierës e tyre dhe as pak nuk kanë avancuar. Gjithashtu, moslënjen të hapsirave vakante asë njëherë në për ambasadat, sidomos në për shtetet të cilat kemi interes madhor të gjithanshëm. Po ashtu, kemi paraparë ne që të intensifikojmë komunikimin me bashkëvendasit tanë të cilat ndodhen në mërgat. Ne duhet pa tjetër të kujtojmë që atje kemi figurat të cilat kanë sukses të jash zakon shumë në përsferat të cilët ata veprojnë, ka edhe figurat të cilët kanë sukses në sferën e politikës, të cilët mund të shfrytëzojmë për të përmisuar imazhin e vendit dhe sidomos të komuniteteve të cilët jetojnë atje. Kemi para parë po ashtu që të asistojmë në formë maksimale institucionet e vendit për thithjen e vendeve e fondeve të huaja, pasi që ka shumë programe të cilët ofrojnë mjetet jashtëzakonshme për rindërtim, për zhvillim, për shtim të kapaciteteve, për mbindërtimin e vlerave dhe profesionit të administratës apo të sektorit të biznesit, të cilët deri më tani për shqiptarët kanë qenë fare pak të njohura apo edhe kanë hasur me obstruksionet të ndryshme dhe në mos asistencën e duhur. Po ashtu, do të ndihmojmë maksimalisht edhe ndërlidhjen e biznesit vendor me biznesin evropian, duke shfrytzuar edhe si për marsit të cilët
kanë një karrierë të jashtëzakonshme në ato shtete, dhe kështu që në gjitha format e ndryshme do të orientojmë përfaqësuesit dhe pikat diplomatike të vendit në interes të politik të banorëve të Maqedonisë, të shqiptarëve, në interes të zhvillimit, në interes të zhvillimit ekonomik, social dhe të gjithë mbashëm. Po ashtu në planin në programën tonë zgjedhore ndodhen edhe programe të ndryshme të cilat kanë të bëjnë me shkëmbimin edhe me programet studimore dhe të zhvillimit të shkencës, të cilat po ashtu do të jenë në prioritet i ynë. Dhe kemi edhe shumë pika tjera të cilat nëse kemi mundësi mund të i flasim të këtë. Zotri Dauti, 3 minuta në vazhdim për ju, rreth asaj se çka ofron Partia Demokratike Shqiptare në rrugën eurointegruese. Unë do të, nëse marim pushtetin, një ndër propozimet që unë do t'ja bëj kryetarit, i cili besëm që do t'jetë zavendës kryeministrë me të drejtë veto të buxhetit në qeverinë e arshme, që sekretariatin për eurointegrime të shëndrojnë në ministri. Dhe buxheti asaj mos mbaret nga qeveria, po të ketë një buxhet të mjaftueshëm që t'i kryejë me profesionalizëm detyrat e veta. Do të kërkojmë që zyrat e asaj të largohen prej qeverisë dhe të dalin në një objekt të veçantë ku do të punësohen shumë të ri dhe të reja shqiptare, profesionalisht të dalluar, të cilët nuk do zgjidhen baza partijake, po do të testohen dhe edhe me shkrim edhe me gojë, për shkak se kjo çështje kërkon qasje serioze dhe profesionale. Ne pa qeter ti ushtrojmë për detyrat që ka i presin të rritë që të mund të integrohen dhe ato ligje që ka i marim apo i harmonizojmë me të Maqedonisë që të mund të zbatohen. Unë po ashtu dhe mendoj se integrimi Maqedonisë në Unionin Evropian, efekti më i madh duhet jetë lobimi politik dhe këte si PDSH në përmjet diplomatëve tanë që do t'jenë në për kryeqytetet e Evropës, do t'lobojmë që ky proces të përshpejtohet. Mos ndalemi të çështjet teknike. Çështjet teknike do të vinë më vonë, basi do të profesionalizohen kuadrat. Unë kam kritikat e mia për Bashkimin Evropian se investimet e tyre në këta dekada kanë qenë shumë të vogla. Unë do të hapi vetëm një figurë. Ata lëvdrohen se kanë investuar Maqedoni 1.201.2 miliard euro prej vitit 2007. Nëse marri matematikisht, ajo i vinë se në vit kanë investuar më pak se 100 milion. Për një shtet i varfur, që ka është Maqedonia, që ka nuk ka resurse, që ka nuk ka fabrika, që ka nuk ka prodhimin e vetë, ato janë shumë pak. Pra ndaj une, ne si parti, këto dhe të uathemi edhe ndërkomtarve që të ndryshojnë qasjen dhe Maqedonisë, se ne e kemi seriosisht të integrojmë në Evropë. Nëse ata e kanë seriosisht të integrojnë, duhet që të investojnë më shumë në pregaditjen e kuadrove që të rritë shqiptarë, mund të profesionalizohen, mund të shfrytëzojmë bursat që dalin dhe të shkollohen me programin Erasmus, dhe që të formohet një ambient se Bashkimi Evropian me të vërtet për kujdeset për këtë popullat që është lënë në hares, si nga qeveria e Maqedonisë, pashtu edhe nga jo e Bashkimit Evropian, dhe vetëm mos vinë vetëm me kushte teknike, po të vinë me zgjidhje politike, se ne si Parti Demokratike Shqiptare kemi interes prioritar të mirën ekonomike të shqiptarve dhe tentojmë që standardi jetës të arritet dhe jemi të mbindur se me hyrjen e Bashkimit Evropian si partner dhe jo si të nënshtruar, do të arrim që populli shqiptar të ketë një të ardhme më të mirë. Zotri Zhaku, një minutë replikë. Nëse mund të vazhdoj replikën dhe pjesën time rreth programit Bashkimit Demokratik. Jo, replikën duhet ta përfundoj se ka gjasa që të ketë edhe për replikën. Okej, se për replikës desha vetëm të informoj kolegun që sekretariati për çështje europiane fizikisht zyrat nuk i kanë në qeverinë e Republikës së Maqedonisë së Veriut, por zyrat i ka në objekt veçantë. Sekretariati për çështje europiane ka numëron diku rreth 110 të punësuar dhe ka një rol të rëndësishëm jo vetëm në integrimin e vendit në Unionin Evropian, por gjithashtu është edhe koordinator nacional, pra zëvendës kryeministri për çështje europiane, është koordinator nacional i fondeve nga IPA-t. Janë zhvilluar deri tash dy paketat e IPA-ve të ndarë në 7 vite dhe
Gjithashtu duhet potencoj se ndihma e bashkimit evropian gjatë gjithë kësaj periudhe ka qenë të jetë e rëndësishme dhe shumë prezente. Do të thonë një sër investimesh në infrastrukturë rrugore, hek rrugore, në një sër reformash të stimuluara nga bashkimi evropian, nga kanë ardhur si pasojë e ndihmave apo mjeteve të cilët bashkimi evropian i ka aloku për vendin tonë. Ato janë mjete të taksa paguzve evropian të cilët vinë në vend për zhvillimin dhe ndërtimin e vendit. Zotit Autin, një minutë kundë replikë. Faleminderoj për informatën që na dha që janë dislokuar, që vetë kupton se kanë qenë aty e tash janë dislokuar, dhe numri i punësorëve 100 është shumë i vogël. Vetëm biblioteka të cilën unë drejtoj ka më shumë se 100 vet. Pra, të lavdrohe se ke një institucion serios të do të ashti popullin apo shtetin në me një administrat me 100 vjet, me 100 vet, a është qesharake. Pra ndaj unë e kisha lutur që të mundoheni që s'pakti 1% të arrit një numrin e administrator. Po, falënderit shumë, zotë Ferati, një minutë replikë. Zotin Dauti, do me thonë, fondet të cilat i alokon bashkimi evropian drejt Maqedonisë, jo që nuk janë të mjaftush, të janë shumë mjaftush, ta, ose nuk shfrytëzohen racionalisht, ose keq përdoren. Me thonë, edhe ata fonde kryesisht janë ndihmes e taksa paguesve evropian. Me thonë, çdo ndihmes e atyre që e bëjnë është e mirë se ardhur për ne, por ne nuk mund t'ju kërkojmë më shumë, derisa nuk ju shfrytëzojmë racionalisht, apo edhe keq përdoren. Në kuadër të kësaj ka edhe një fakt që është shumë i rëndësishëm, sepse nga keqpërdorimet e mundshme që janë bërë, tani si duket se do të humbet e drejta e procedurave të prokurimit për shkak se delegacioni i Bashkimit Evropian nuk ka besim në institucionet e vendit. Do me thënë, në aq mas janë keqpërdorur ato fonde, apo nuk janë realizuar në kohë, që normalisht edhe këtë mund të cilësojmë si keqpërdorim, sepse në çdo projekt nënshkruhet kontrat dhe përcaktohet periudha e realizimit, me thonë fillimit dhe mbarimit, dhe ky mosbesim do të krijojë që të merret e drejta e prokurimit të tyre, dhe kjo për një shtet i cili është pretendent për inkuadrimin në Unionin Evropian është skandaloze. Do të thonë, nuk keni gjendje të menaxhoni me fondet, tani do i menaxhojmë ne. Ju falenderoj shumë, nëse nuk ka kundër replikë. Nuk desha vetëm të shtoj diçka nga ajo që tha kolegu, sepse hapësira për të bërë keqpërdorimin këto fonde është e pamundur. Për është që se këto monitorojnë, të nuk janë mjetet të cilat vinë në isë sasit caktume, dhe... Keqpërdorim në kuptimin edhe të vonesa. Po me thonë, ke periudhë caktume, kur duhet me fillu dhe me përfundu. Dhe gjdo vones, që është një loj keqpërdorimi. Sepse prishet cilësia realizimit projekt. Edhe mendoj se ne kemi një shfrytëzim të mirë të fondove të cilat vinë nga Bashkimi Evropian. Dhe më thonë, shifrat e të regojnë të, se ne kemi një shfrytëzim të mirë të fondove nga BE, dhe se pengesat të cilat janë shfaq ka qënë mungesa në njërë e kuadrove në për ministrit. Andaj, ne propozuam një plan atëherë, që sektorët të cilat punojnë në thithjen e fondove nga Bashkimi Evropian në për ministrit përkatëse, pasi që ne vetëm bëjmë koordinimin e fondove, institucionet kanë sektoret veçanta në për ministrit e tyre apo drejtorit e tyre, të cilet punojnë me projektet e këtyre për thithjen e fondove nga Bashkimi Evropian. Dhe ajo që ka është më rëndësi, ne stimuluam, ne propozuam qeveris që të ketë një rritje të pagës të punësuar dhe të cilet punojnë në këto fonde, që të rrisin kapacitetet resurset njërzore me qëllim që të thithim së mëte për fondin nga Bashkimi Evropian dhe të kemi realizim të mëte për projekteve këtu në rejtë. Një minutë kondë replikë, zëtë Ferat. Me thonë, me faktin që po meret e drejta e prokurimit, do me thonë, ka të boj me diçka që është shumë serioze. Dhe një nga ato është vonesat, ose moshfridzimi i dur, ose keqpërdorimet e mundshme. Dhe kjo ka ndodhur në Maqedoni. Po. Nëse nuk ka, zotri Zhaku, edhe për juve 3 minuta në vazhdim, do thosë që ka ofron Bashkimi Demokratik për integrim në planin e eurointegrues për 4 vite tashme. Që nga dalja në skene Bashkimi Demokratik për integrim, e cili vion si rrëdhoj e luftës ose konfliktit të 2001-shit nga ushtresht lirimtare kombëtare, Bashkimi Demokratik për integrim, krye fjalë të saj, e kishte integrimin e vendit në Unionin Europian dhe në NATO.
Mendoj se ne realizuam ëndrrën shekullore për të bërë vend antar i NATO-s dhe jemi në realizime sipër të ëndrrës për të bërë vend antar me drejtat plota në Bashkimin Evropian. Mendoj se në zgjedhjet e kaluara të vitit 2016, në pesë shtyllat kryesore, integrimi evropian dhe NATO ishin një ndër shtyllat kryesore të Bashkimit Demokratik për Integrim. Neve tash në programin e ri të Bashkimit Demokratik për Integrim parashohim vetëm një vazhdimsi të kësaj rruge. Kthim pas nuk ka me çeljen e bisedimeve, neve tash presim këtyre ditëve që Bashkimi Evropian të propozon konkretisht Komisioni Evropian të propozon draft kornizën negociuese me Bashkimin Evropian, me qeverinë e ardhshme shpresoj që neve të mbajmë edhe seancën e parë ndër qeveritare mes Bashkimit Evropian dhe qeverisë sonë, e udhëhequr nga kryeministri si dhe nga negociatori kryesor politik zotri Bujar Osmani dhe të tjerë, dhe grupi besoj se cilët do të përbëhet nga profesionistë vërtet. Mendoj se Bashkimi Demokratik për Integrim ka kuadro cilësor të përgatitur profesional për t'u bëllë ballë këtyre proceseve dhe me shpresën se mandati i ardhshëm ose zgjedhjet e ardhshme do të na gjenë si vend antar i plot në Bashkimin Evropian. Ju falënderoj shumë. Krejtësisht jemi në fund, kisha dashur vetëm në minutat në vazhdim të fillojmë nga Partia Demokratike Shqiptare të lëmë nga një porosi në drejtim të qytetarëve. Një minutë për ju. Duhet drejtojmë kamerë ose jo? I kisha lut që shqiptarët kur të votojnë në këto zgjedhje do të kenë dy mundësi, regjimin e BDI-s apo PDSH-n. 20 vitet e fundit ishin dështim total si në aspektin ekonomik, në drejtat demokratike, në shëndetësi dhe në arsim. I lusi që të votojnë PDSH-n se e ka programin profesional para shef emrimin e kryetarit të partisë tonë si zëvendës kryeministër, i cili do të ketë drejtën e vetës kur të cilët bugjeti. Në momentin kur do të cilët bugjeti dhe do të miret e drejta apo mjetet financiare që i takojnë shqiptarve, që janë mësë paku 30%, që përkthyer në numra është dikun tafër 2 miliard euro në vit, në 4 vite do të ndjehet e mira e PDSH-s në pushtet, pasi që do të zbutet varfëria dhe do të ngritet standardi i jetës tonë. Ju faleminderit. Ju faleminderit shumë. Zotri Ferrata, një minutë gjithashtu, që ju drejtoni qytetarëve. Më thonë, koalicioni Aleanca për Shqiptarët dhe Alternativa është koalicioni vetëm që dërin këtë moment ka arritur të publikoj dhe të promovoj programin zgjedhor të saj. Ne kemi kapacitetet njërzore të duhura për vojën e duhur, kemi projekte të caktuara, kemi të cilat parashohin zgjidhjet e problemeve të cilat shumë vite me radh kanë qenë të pazgjidhura, andaj kërkojmë që në këtë proces zgjedhor të jeni të vëmendshëm se cilën parti e votoni, do të thonë nëse dëshironi që të jepni një impuls të fuqishëm ndryshimit, progresit të vendit dhe një jetë sipas standardeve evropiane, atëherë padyshim të mbështetni koalicionin e udhëhequr nga Aleanca për Shqiptarët dhe Alternativa. Ju falënderoj shumë, zotë Ferrati. Qytetarë nderuar, në datën 15 korrik, nuk votoni vetëm një parti, një subjekt politik, por votoni një ide. Ideja e Bashkimit Demokratik për Integrim të zgjedhje është se Shqiptarët në këtë shtetë janë pronarë të barabartë si gjithë etnitë tjera. Andaj, në këto zgjedhje, opcion të vetëm për kandidat për kryeministër keni një shqiptar. Me votën tuaj ndaj Bashkimit Demokratik për Integrim është vota për kryeministër të parë shqiptar në Republikën e Maqedonisë së Veriut, është vot për mbështetje për përfaqësim më të denjë dhe më adekuat të shqiptarëve në institucionet shtetërore dhe është vot për një vend evropian i cili do të realizohet gjatë këtij mandati në krye me një kryetar shqiptar në qeveri. Ju falënderit. Zotë Zhaku, zotë Ferrati, zotë Ridauti, ju falënderit shumë për pjesëmarrjen tuaj në këtë emision. Shpresoj që sa do pak kemi arritë që përmes elaborimeve tuaja të sqarojmë disa dilemat të cilat kanë ndoshta qytetarët.
deri më datë 15 korrik, përmes këtyre debateve do të arrijmë që ti shqjellojmë të gjitha këto tema të cilat janë më thelbësore për qytetarët dhe më 15 korrik qytetarët të sjellin vendimin e duhur se për cilin subjekt politik do të vendosin. Ju faleminderit edhe një herë për pjesëmarrjen tuaj, ndërsa juve shikues të nderuar, takim të radhës ju lë me të premten e ardhshme, do thotë ku për qëllim do të kemi temën e ekonomisë. Deri atëherë, mirëmbëjtje.